Sot është e hënë, java 2 e vitit liturgjik C. Momenti I shenjtë, lutja përditshme. Zot, në thjeshtësi dhe përvojtëri po vij tek ti. Fjalët e tua më çojnë në qetësinë, në të cilën e kuptoj madhërinë dhe domethënien e pranisë sate. Hyje sille me mua ashtu si që bën një mësues I shkolle me një fëmijë. Më mësonte, shëni njaci. E kujtoj se ekzistojnë edhe shumë gjëra që hyje duhet të mi mësoj. Dhe do të lusë për hirin që ti vërej dhe ti lejoj që në përmjet tyre të më ndryshojnë. Në këtë moment, o Zot, po I drejtoj mendimet e mia këtij. Po I lëm në njën punët dhe preokupimet e mia. Po pushoj dhe rifreskohem në praninë tënde, o Zot. Kaloj këtë kohë duke përqendruar veten për të dëgjuar atë që hyje mund të jetë, duke të thënë gjatë këtij meditimi për të dëgjuar atë që gjallërohet në zemrën tënde. Mbylli syt një moment, nëse je në dhomë. Ndërsa rri ulur me sy mbyllur, përdori këto ose fjalë të ngjashme. Ja ku jam, o Zot, ja ku jam. Kur të jesh gati, hapi syt dhe lexo, dëgjo, lutu.
Ungjilli shejt sipas Markut. Kapitulli 2. Rreshti 18 deri 22. Nxënësit e Gjonit dhe farisejnë të agjëronin. Erdhën disa dhe i than: pse nxënësit e Gjonit e të farisejnëve agjërojnë nxënësit e tu nuk agjërojnë? Jezusi u përgjigj: a thua mund të agjërojnë dasmore derisa edhe me ta dhëndri? Për aq kohë sa është dhëndri me ta, s'mund të agjërojnë. Do të vi dita kur do t'u arrëmbejnë dhëndrin. Atëherë ata, ato ditë, do të agjërojnë. Askush nuk e qep arnën e tirkut të pashkelur në petkë të vjetër. Për ndryshe, arna tirkut të pashkelur e shyën petkun e vjetër dhe shyrja bëhet më e madhe. Askush nuk e qet verën e re në rëshiqat të vjetër. Për ndryshe, vera e re e shyën në rëshiqat. Vera derdhet e rëshiqat prishen, por se vera e re në rëshiqat të rinjë. Jezusi sulmohet, sepse ai dhe dishepujt e tij nuk po bëjnë gjëra religjioze, si agjërimi. Cili është reagimi yt ndaj idesë së gjërave religjioze dhe agjërimit? Si e paramendon këtë gjuhë figurative, lidhur me të ftuarit në dasmë dhe dhëndrin? Çfarë ndjellin tek ti këto imazhe? Tani dëgjoje përsëri leximin dhe pyete veten: çfarë po thot Jezusi për të rinë dhe të vjetrën? Ungjilli shejt sipas Markut. Kapitulli 2. Rreshti 18 deri 22. Nxënësit e Gjonit dhe farisejt agjëronin. Erdhën disa dhe i than: pse nxënësit e Gjonit e të farisejnëve agjërojnë nxënësit e tu nuk agjërojnë? Jezusi u përgjigj: a thua mund të agjërojnë dasmore derisa edhe me ta dhëndri? Për aq kohë sa është dhëndri me ta, s'mund të agjërojnë. Do të vi dita kur do t'u arrëmbejnë dhëndrin. Atëherë ata, ato ditë, do të agjërojnë. Askush nuk e qep arnën e tirkut të pashkelur në petkë të vjetër. Për ndryshe, arna tirkut të pashkelur
e shyën petkun e vjetër, dhe shyrja bëhet më e madhe. Askush nuk e qet verën e re në rëshiqat e vjetër, për ndryshe vera e re e shyën në rëshiqat. Vera derdhet e rëshiqat prishen, por se vera e re në rëshiqat e rinjë. Në përmbyllje, pas e ke dëgjuar fragmentin biblik, çfarë mendimesh po krijon në zemrën tënde? A mund t'i shprehësh ato në një lutje drejtuar Zotit? Po të falenderoj o Zot, që munda t'i kaloj këto pak momente vetëm me ty. Tradita fetare urdhëron të agjëroj vetëm atëherë kur diçka mungonte. Jezusi këtu paralajmëron se ka ardhur ai që e kishim pritur. Ti përgjigjesh këtij rasti, do të duhej të ishte gëzim e jo agjërim. Do të vi koha edhe për agjërim. Dëgjuesit mbetën të çuditur dhe pyesin veten se kur do të ndodhë kjo. Edhe vetë e dim se jeta është një ritëm vdekjeje dhe lindjeje të re, me kohërat e saja të pikëllimit dhe gëzimit. Vendri ka ardhur, Jezusi, biri hyjit. Ai është siguria jonë në kohërat e vështira. Vera re në rëshiqa të rinë. O Zot, po ma bën me dije që mos të mbyll mendjen time. Me sfidon që të mos qëndroj në shprehit e vjetra dhe të jem e hapur për gjëra të reja. Ma jep qiltërsinë e zemrës dhe mendjes. Bëj që të besoj në thellësitë e shpirtit tënd kreativ, që i bën të gjitha gjëra të reja. Atyn, që e në qill, u shenjë të rovë të emri ytë, artë mbretëria jote, u bë vullnesa jote, si në qill ashtu në tokë, bukën tonë të përditshme, na jep sot, na i falë fajet tona, si i falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të bijem në tundim, por në lëron nga i keqi, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen.